Kërkesat më të mëdha për punë vijojnë te nga meshkujt. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga vetë drejtoria e zyrës së punës Shkodër Rozafa Zmiani. Kjo vjen edhe për shkak se problematikat e tregut janë më të mëdha tek meshkujt. Zmiani thekson se meshkujt janë të prirur drejt profesioneve, por ofertat janë të pakta. Në përgjithësi kërkesat më të mëdha janë nga meshkujt, sepse edhe problematikat e tregut janë më të mëdha tek meshkujt. Nëse ofertat e punës aktualisht tregu i Shkodrës është një problem, cilët edhe në takimin që kishim të shtunën mjes me ministrin e diskutuam për variacionin shumë të vakët që ofron tregu i Shkodrës në lidhje me ofertat, kryesisht është përqindje shumë e madhe në fason, dhe shumë pak në pjesën tjetër që të mund të jenë tregti apo profesione, shumë pak. Dhe meshkujt, duke mos e gjetur vetin në pjesën fason apo në pjesën shumë pak në pjesën call center, të mbetet një problematik. Përgjithësi meshkujt janë në profesione dhe fatkeqësisht pak kemi oferta në profesione. Në lidhje me këto të fundit, ofertat e pakta sipas Zmianit janë për dy arsye. Kjo funksionon për dy arsye, jo vetëm në arsyet e mos ardhjes së ofertave pranë zyrës punës. Ne jemi munduar që me specialistët tanë të shkojmë drejt bizneseve dhe t'i marrim direkt ofertat pranë bizneseve, por funksionon, vazhdo në funksionon ajo mënyra që shpesh bizneset e gjenë më të arsyshme t'i gjenë vetë një specialist, pavarësisht edhe me defekte që mund të ketë, mos gjetjen e personit duar, mos pasjen e një numrit konsiderushëm që të bëjë një farë konkurrence se cili është më i mirë. Ndër të tjera, Zmiani tregon se zyra e punës Shkodër ka adresuar specialistët drejt bizneseve për të formuar një lidhje bashkëpunimi me ta, ku gjatë muajit nëntor janë kontaktuar 1600 subjekte.